Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 14 këtu në Blu Televizion, ku do të ndjekim së bashku zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Nisim me aktualitet. Në Tiranë është mbajtur protesta e dytë radhazi për sa i përket mbrojtjes së Zvërnecit. Mijëra qytetarë u mblodhën para Ministrisë së Brendshme me një marshim që më pas vijoi drejt kryeministrisë. Ndërkaq, pas protestës së qytetarëve në Tiranë, të cilët kërkuan anullimin e rezortit, është planifikuar të ndërtohet në Zvërnec, ka reaguar dhe kryeministri Rama. Në Tiranë është mbajtur protesta e dytë radhazi sa i përket mbrojtjes së Zvërnecit. Mijëra qytetarë u mblodhën përpara Ministrisë së Brendshme me marshimin që më pas vijoi drejt kryeministrisë. Gjatë protestës, disa nga qytetarët kanë rrethuar me telmegjëm bagodinë e Ministrisë së Brendshme si shenjë protestës së tyre për mbrojtjen e Zvërnecit. Në duar protestuesit kanë mbajtur pankarta me mesazhe si Shqipëria nuk është në shitje dhe slogane të forta politike. Ky është tubimi i dytë të radhazi pas thirrjeve të shpërndara përmes rrjeteve sociale. Në ditën e parë të protestës, qytetarët u anshuan nga Drejtoria e Policisë së Tiranës drejt Ministrisë së Brendshme dhe përfunduan përpara kryeministrisë, duke treguar angazhimin e fortë të qytetarëve për çështjet mjedisore dhe ruajtjen e hapësirave të mbrojtura. Ndërkohë këtë të martë është lajmëruar sërish një protestë sa i përket mbrojtjes së Zvërnecit. Ndërkaq pas protestës së qytetarëve në Tiranë, të cilët kërkuan anullimin e resortit që ishte planifikuar të ndërtohet në Zvërnec, ka reaguar kryeministri Edi Rama. Kreu i qeverisë thotë se deri në këto momente nuk ekziston asnjë projekt konkret investimi që mund të anulohet dhe thekson se qytetarët po manipulohen, duke u thënë se ekziston një i tillë. Sipas tij, në Zvërnec po kryen ende studime mjedisore, rezultatet e cilave do të përcaktojnë miratimin e ndërtimit të resortit ose jo. Përmes një reagimi publik, Rama u shpreh se qytetarët po manipulohen dhe me pretendimin se projekti është miratuar dhe se po dëmton natyrën, ndërsa theksoi se ky projekt është ende në fazë hartimi nga 5 studio të njohura ndërkombëtare. Përmes një njoftimi, Bashkia e Vlorës bën me dije se prej 5 qershorit deri në 15 shtator 2026 do të pezullohen punimet e ndërtimit në zonat urbane dhe turistike të Bashkisë Vlorë. Përfshir qytetin e Vlorës nga Lungomarja dhe deri në Radhim, Orikum, Nard, Zvërnec në akset kryesore turistike. Bashkia e Vlorës masa në kuadër të sezonit turistik. Në një njoftim të saj, Bashkia e Vlorës bën me dije për qytetarët, bizneset dhe subjektet të ndërtimit se në kuadër të garantimit të mbarvajtjes së sezonit turistik veror 2026 do zbatohen masa të veçanta për kufizimin e qarkullimit të mjeteve të rënda dhe disiplinimin e aktiviteteve të ndërtimit. Periudha e zbatimit do të jetë nga 5 qershori deri në 15 shtator 2026. Sipas njoftimit të Bashkisë së Vlorës, do të pezullohen përkohësisht punimet e ndërtimit në zonat urbane dhe turistike të Bashkisë Vlorë, përfshirë qytetin, Lungomaren, Skelën, Ujin e Ftohtë, plazhin e vjetër, Radhimën, Orikumin, Jënufrën, Nartën, Zvërnecin dhe akset kryesore turistike. Përjashtim do të bëjnë vetëm punimet infrastrukturore dhe shërbimet publike të autorizuara nga Bashkia e Vlorës. Do të ndalohet qarkullimi i mjeteve të rënda mbi 3.5 ton. Të premten duke nisur nga ora 15 deri në orën 24, ndërsa të shtunave dhe të dielave gjatë gjithë ditës. Do të ndalohet kryerja e ngarkim-shkarkimit nga mjetet e transportit të mallrave nga 1.5 deri në 3.5 ton, nga hënën të premte prej orës 6:11 dhe 15:24, ndërsa të shtunën dhe të dielën nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 24. Bashkia e Vlorës bën me dije se do të ndalohet dhe parkimi i mjeteve mbi 3.5 ton, por dhe i kamperave në rrugët kryesore të qytetit, duke përfshirë kryesisht Lungomaren dhe bulevardin Ismail Qemalit. Këto masa synojnë përmirësimin e qarkullimit rrugor, garantimin e sigurisë publike dhe ofrimin e një eksperiencë sa më cilësore për qytetarët dhe vizitorët gjatë sezonit turistik 2026 në qytetin e Vlorës. Ka nisur funksionimin nga Zvërneci në Qeparo 10 qendra shëndetësore verore të shtira për gjatë vijës bregdetare. Sipas Majlinda Gjikës, shefe e sektorit të kujdesit dhe shërbimit parësor, në qendra do të ofrohet shërbimi 24 orë në ditë nga 1 qershori deri më 30 shtator. Ka nisur funksionimin qendra shëndetësore verore në rajonin e Vlorës. Të sezon turistik do t'jenë në shërbim 10 qendra shëndetësore verore të shtrira për gjatë vijës bregdetare nga Zvërneci deri në Qeparo.
Qendra do të funksionojnë për 4 muaj nga data 1 qershor deri në 30 shtator. Sipas Majlinda Gjikës, shefe e sektorit të kujdesit dhe shërbimit parësor, të gjitha qendrat do të ofrojnë shërbim 24 orë në ditë, me përjashtim të qendrës së Zvërnecit, e cila do të funksionojë me shërbim 12 orësh. Qëllim kryesor mbetet ofrimi i shërbimit të nevojshëm mjekësor pranë zonave turistike për t'u ardhur në ndihmë pushuesve gjatë sezonit veror. Në kuadër të sezonit turistik veror 2026, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor Vlorë ka vënë në dispozicion 10 pika verore, 10 qendra shëndetësore verore, të cilat kanë një shtrirje gjeografike përgjatë Bregdetit të Vlorës. Këto qendra shëndetësore janë të vendosura gjatë Bregdetit të Vlorës, shumë më afër vijës bregdetare dhe janë të aksesueshme nga turistët për çdo lloj shërbimi shëndetësor që do kenë nevojë. Duke filluar nga qendra shëndetësore e Zvërnecit, vazhdojmë me qendër verore Plazhi i Vjetër, Radhim, Orikum, Palas, qendra shëndetësore verore Dhërmi, Himar, Qeparo, Drimadhe dhe Jal. Këto qendra shëndetësore verore kanë startuar shërbimin e tyre në 1 qershor 2026 dhe do ofrojë shërbim për 4 muaj rresht. Shërbimi i tyre do jetë 24 orë përveç qendrës shëndetësore verore të Zvërnecit, e cila do jetë me një shërbim 12 orash. Vetëm gjatë vitit të kaluar në këto qendra shëndetësore verore është ofruar shërbim për rreth 17.000 pushues. Gjika thekson se rastet e trajtuara janë të ndryshme dhe për këtë arsye në këto qendra është parashikuar personel i shtuar mjekësor me mjekë dhe infermier. Në këto qendra shëndetësore verore do të ofrojnë shërbim 29 mjek. Vetëm qendra shëndetësore verore e Zvërnecit është me 2 mjek, duke qenë se dhe shërbimi është 12 orë, 2 mjek dhe 3 infermier ofrojnë shërbim, ndërsa në qendrat e tjera shëndetësore verore do jenë 3 mjek dhe 3 ose 6 infermier, sipas ngarkesës së punës. Kjo është bërë nisur nga ngarkesa e punës së viteve të kaluara, qendra shëndetësore verore Himarës dhe Drimadhe, duke qenë se ka pasur ngarkesë më të lartë pune, është shtuar burimet njerëzore me infermier dhe me mjek. Gjithashtu, në këto qendra shëndetësore verore do jenë në dispozicion dhe autoambulansat, të cilat do të ofrojnë shërbim urgjence dhe transporti, kryesisht në Orikum, Himar dhe në Drimadhe. Qendra shëndetësore verore ka nisur funksionimin më 1 qershor dhe ashtu si dhe vitin e kaluar do të qëndrojnë në shërbim deri në 30 shtator. Vlora si një qytet bregdetar ka të zhvilluar edhe sektorin e peshkimit, por sipas ambientalistit Niko Domani, ekosistemi ujor brenda dhe jashtë xhirit të Vlorës, që shfrytëzohet për peshkim, është i rrezikuar nga peshkimi me lëndë plasëse. Sipas tij, pasojat e dinamitit në ekosistemin ujor janë shkatruese për florën dhe faunën. Vlora si një qytet bregdetar ka të zhvilluar ndër vite sektorin e peshkimit. Niko Domani, ambientalist, thotë se ekosistemi ujor brenda dhe jashtë xhirit të Vlorës shfrytëzohet për peshkim në disa mënyra, por problemi sipas tij është peshkimi me lëndët plasëse. Megjithse rastet në numër janë më të ulta se vitet e kaluara, Domani thotë se peshkimi me dinamit vazhdon kryesisht pranë gadishullit të Karaburunit. Pasojat e dinamitit në ekosistemin ujor sipas Domanit janë shkatëruese për florën dhe faunën. Tani me gjitarët amatorët vëret një gjë. Është mirë gjyëtia amatorëve me grep, por kemi gjyëtin amatore që shkojnë në thellësi dhe sidomos ata persona, ata peshkatar që përdorin mjete zhytëse dhe përdorin dhe mjete eksploduese. Për sa i përket sa çështjes së fundit, perceptimi që kam unë dhe nga informacioni që kam, është reduktuar shumë në krahasim me disa vite më parë. Por ajo zhvillohet në mënyrë sporadike. Ka tek këtu dhe kryesisht këto bënë në zonën e Bregdetit të Karaburunit, nga persona që janë të pajisur me veshje, me kostume të zhytje, dhe her pas here dëgjohen dhe pas. Tani, lidhur me pasojat. Një shpërthim nuk vret peshqit e mëdhenj, por shkatëron të gjithë tufat e peshqve që janë në rritje e sip. Duke bërë një eksplodim jashtë sezonit të riprodhimit, atëre duke azësuar masat e peshkut riproduese, atëre do të thotë që ne paksojmë
rigjenerimin e masave të peshkave pas ardhes. Të tëra këto përbëjnë një konflikt të cilat kërkojnë një kontroll, por do të themi që ka institucione përkatës dhe nivelli institucione përkatës për kontrollin edhe të gjuhëtisë së peshkimit vazhdon. Ata pretendojnë për vështirësitë e tyre, sepse vështirësitë nuk janë thjesht të një institucioni por shumë të drejtorisë së peshkimit, por janë global me në gjithë institucionet e tjera që ekzistojnë për mbrojtjen e përgjegjësisë të mjedisit, jo vetëm detar, toksor, ajror e të tjerë. Dumani tregon se sasia e peshkut po zvogëlohet gjithmonë edhe më tepër për shkak të kocave anijeve të mëdha të peshkimit, që futen në brendësi të gjirit të Vlorës dhe hedhin rjeta qindërmetroshe që përfundojnë deri në tabanin e detit duke ngordhur qindra specie ujore. Izobati 0 deri në 30 metra është i mbrojtur dhe absolutisht sipas Dumanit nuk duhet peshkuar në këtë thellësi. Kjo lloj mënyre peshkimi dëmton këtë sektor pasi ndikon në zinxhirin ushqimor. Problemi i peshkimit industrial është i përcaktuar në ligj. Ato teknologjia atyre është me rjeta të rrejse, zvaritse, por janë të kufizuara lidhur me thellësinë e ujrave detare. Ata duhet të peshkojnë me këto anije, jashtë kufirit të kufizuar dhe nuk e kam shifrën të saktë se nëse ka ndryshuar. Por çfarë ndodh? Ata shkelin këtë dhe hyjnë në gjotim me rjeta zvaritse, brenda këtij izobati shkojnë në thellësinë 10 metra dhe 15 metra. Izobati nga 0 deri në 30 metra konsiderohet i mbrojtur sepse është bazë e riprodhimit të shumë llojeve të peshqve, është bazë ushqimi dhe bazë migrimi. Vinë, ushqen një pjesë dhe migrojnë drejt thellësisë. Po patjetër kjo dëmton jo vetëm peshkimin, jo vetëm pakson riprodhimin e peshkimit e peshqve, por edhe të llojeve të tjera invertebrate siç janë molusqet, edhe lloje të tjera që janë ushqyese për organizma të tjerë, për shembull, lëndë ushqyese për molusqet janë për disa lloje peshqish që janë dentalet për shembull, dhe në këtë varg, në këtë zinxhir u pritet zinxhiri i ushqimit. Tani masat janë përcaktuar në ligj. Problemi nuk është tek masat, sesa tek zbatimi dhe kontrolli rigoroz i zbatimit të legjislacionit ekzistues. Për zhvillimin e sektorit të peshkimit ka një legjislacion të posaçëm i cili përcakton periudhën që nuk duhet peshkuar, thellësinë që duhet të hidhen rjetat, por edhe mënyrën e peshkimit. Legjislacion ky që për shkak të mungesës së monitorimit dhe kontrolleve nuk zbatohet. 1113 maturantë të zyrës vendore Bashkia Vlorë i Mari janë nënshtruar këtë martë provimit të parë të maturës shtetërore 2026, atij të gjuhës së huaj. Procesi është organizuar në 6 qendra provimi, ndërsa janë angazhuar 127 administratorë. Ka nisur këtë të martë provimet e maturës shtetërore, ndërsa në data 2 qershor ka shënuar dhe provimin e parë atë të gjuhës së huaj. Në gjithë vendin në rreth 26.000 maturantë, ndërsa në qarkun e Vlorës janë 1.567 maturantë të cilët janë nënshtruar testit të parë të provimit të maturës shtetërore. Do të jenë total 4 provime të maturës shtetërore, të cilat do të shtrihen deri në datën 23 qershor, që do të shënojnë edhe fundin e provimeve të maturës shtetërore për vitin shkollor 2025-2026. Maturantët në të gjithë vendin janë nënshtruar këtë të martë provimit të parë të maturës shtetërore 2026 atij të gjuhës së huaj. Në zyrën vendore të Bashkisë së Vlorë i Marë është 1113 numri maturantëve që janë testuar në provimin që ka nisur sot në orën 10 dhe ka përfunduar në orën 12:30 sipas kalendarit të miratuar nga Ministri i Arsimit dhe Sportit. Ky proces është organizuar në 6 qendra provimi me 6 pap përgjegjës në qendra dhe ka përfshirë gjithsej 1113 maturantë, të cilët vinë nga 21 shkolla publike dhe jo publike. Për administrimin dhe mbarvajtjen e provimit janë angazhuar 127 administratorë, të cilët janë thirrur të zbatojnë të gjitha udhëzimet dhe standardet e përcaktuara nga Ministri i Arsimit. Mësoj se në këtë proces të rëndësishëm kombëtar janë angazhuar edhe Policia e Shtetit në Vlorë, strukturat shëndetësore dhe OSHE në mbështetje për garantimin e sigurisë, rendit gatishmërisë mjekësore dhe vijimësisë së energjisë elektrike. Sipas njoftimit të Ministrisë, pas provimit të gjuhës huaj më 9 qershor do të jetë provimi i gjuhës shqipe, kurse provimi i matematikës do të jetë më 16 qershor dhe ai lëndës me zgjedhje në 23 qershor. Pak ditë para nisjes
përfaqes së provimeve, ministri i Arsimit Kumbaro bëri të ditur se përgatitjet për maturën shtetërore kanë nisur që në dhjetor 2025 me miratimin e rregullores së re dhe publikimin e testeve model për maturantët. Sipas saj, procesi është shoqëruar me testime provë në qendrat e provimeve ku janë simuluar të gjitha kushtet e zhvillimit të testit nga organizimi logjistik deri te masat e sigurisë. Mësohet se rregullori i aktivitit është shpërfsuar krahasuar me vitin e kaluar, duke përcaktuar më qartë detyrat, përgjegjësitë dhe sanksionet për administratorët dhe strukturat përgjegjëse për zhvillimin e provimeve, po kështu nuk janë lejuar telefonat celular, orët inteligjente dhe çdo pajisje tjetër elektronike gjatë testimit. Pas gërmimeve në parkun arkeologjik të Amantias që zgjatën rreth 1 muaj, rezultoi se zbulimet e reja i përkasin shekullit të tretë para erës tonë. Sipas arkeologëve, bëhet fjalë për një zonë jashtë qytetit të vjetër, e cila mendohet të ketë shërbyer si stacion për kafshët e transportit ose si një ndërtesë me funksion bujqësor. Zbulimet e reja në parkun arkeologjik të Amantias i përkasin shekullit të tretë para erës sonë. Sipas arkeologëve dhe studiuesve, bëhet fjalë për një zonë jashtë qytetit të vjetër, e cila mendohet të ketë shërbyer si stacion për kafshët e transportit ose si një ndërtesë me funksion bujqësor. Sipas arkeologut Kriledian Çipa, gërmimet zgjatën rreth 1 muaj, ndërsa zbulimi i fundit është një ndërtesë me karakter ekonomik për shkak të strukturës së thjeshtë të përdorur në ndërtim. Gërmimet fillon le të themi në fillim të muajit maj dhe zgjatën gati 1 muaj, rreth 3 javë. Këtë vit gërmimet ishin të përqendruara në 2 sektor, në sektorin e fortifikimit të qytetit të poshtëm, si dhe në zbulimin e një prej godinave antike, të cilat të paktën strukturat ishin të dukshme në sipërfaqe. Rezultatet janë të rëndësishme, pasi u zbulua një ndërtesë e cila sipas mendimit tonë, dhe ky është gjithmonë këto janë gjithmonë të dhëna paraprake dhe hipoteza paraprake, është një ndërtesë me karakter ekonomik. Duke u nisur gjithmonë nga teknika e ndërtimit të kësaj strukture, e cila ka, le të themi, një arkitekturë të thjeshtë, me një bazament dhe ka pasur një strukturë të sipërme të ndërtuar me trar druri dhe çati prej tjegullash, për mendimin ton, ose ka qenë një ndërtesë që i është dedikuar bujqësisë, ose nga ana tjetër mund të ketë qenë një stacion për kafshët e transportit, si për shembull kuajt e të tjerë, pasi godina është e pozicionuar në hyrje të agoras antike dhe me shumë gjasa, shumë jashtë fortifikimit të agoras antike, kështu që duke qenë jashtë, le të themi, qytetit, ka shumë mundësi të ketë luajtur të funksion. Kjo është hipotezë paraprake, ne jemi duke studiuar funksionin e kësaj godine. Po shohim shembuj të ndryshëm nga qytetet të tjera të Ilirisë, por edhe të Mesdheut, dhe sigurisht do kemi të dhëna më të sakta në vijim. Nuk patëm mundësi nuk ishte gjetje arkeologjike gjatë gremimit, pasi ishte ripërdorur godina në luftën e dytë botërore dhe me shumë mundësi edhe gjatë pas luftës së dytë botërore, dhe duke qenë se ka qenë e ripërdorur, ka qenë e pastruar komplet dhe nuk gjetëm të dhëna, ose le të themi, nuk gjetëm objekte antike të cilat mund të shërbenin si indikacione për të kuptuar më mirë funksionin e godinës. Gjatë gërmimeve nuk janë gjetur objekte arkeologjike, sipas Çipës, godina mendohet të jetë përdorur gjatë luftës së dytë botërore dhe më pas, duke qenë se ishte një ambient i ripërdorur dhe i pastruar, ka qenë e pamundur të gjenden elemente antik që do të ndihmonin për të kuptuar më mirë historinë dhe funksionimin e saj. Çipa theksoi se në zbulimet brenda mureve të qytetit antik, në vijim të gërmimeve në sektorin numër 1, atë të fortifikimit, ka vijuar puna e nisur që vitin e kaluar, e gjatë gërmimeve është zbuluar dhe një godinë e madhe që ndodhej brenda fortifikimit. Sipas Çipës, kjo godinë është përdorur nga shekulli 3 para erës sonë deri në shekullit 5 dhe 4 para erës sonë. Mendohet se godina është shkatruar nga dyndet barbare, pasi gjurmët e djegjes janë ende të pranishme. Ndërkohë, sipas Çipës, në vijim të gërmimeve mendohet se është zbuluar dhe një kull që do të verifikohet. Sipas esurisë së punimeve arkeologjike, zbulimi pritet të sjellë një pamje më të qartë të pjesës së poshtme publike të qytetit Amantias. Në sektorin numër 1, që ishte dhe sektori fortifikimit, vijoi gërmimi që kishim nisur vitin e kaluar, kur u zbulua dhe fortifikimi. U zbulua plotësisht, ose le të themi, pjesa më e madhe e një godine që ndodhej brenda fortifikimit, e ripërdorur në disa faza nga shekulli 3 para erës sonë deri në shekullin e 6, 5 dhe 6 të erës sonë, dhe në një periudhë rreth shekullit të 5-6,
ku godina së bashku me fortifikimin ka qenë e rënuar me shumë mundësi shkatruar në mënyrë të dhunshme, pasi gjurmët e djegjes, tjegullat e rëna dhe muret e shkatruar, le të them, janë indikacione të mjaftueshme për të kuptuar që aty ka patur, le të themi, një ndërhyrje të dhunshme në këtë periudhë, që lidhet ndoshta me ngjarjet historike të kohës, me dyndjet barbare, të quajtura dyndje barbare të asaj periudhe. U zgjerua mëtej, le të themi, u hap një pjesë e mire e gjatësisë së fortifikimit, dhe në pjesën perëndimore të linjës së murit ne mendojmë se kemi zbuluar një kull, të cilën do ta gërmojmë në vitet në vijim dhe krijon një ide më të mirë për sistemin fortifikues të pjesës së poshtme të qytetit, ose le të themi të pjesës publike të Agoras, e cila zhvillohet në terracën lindore rreth shekullit të tretë para erës sonë. Pra, të dhënat e këtij viti jo vetëm që na pasuruan numrin e monumenteve që kemi në Parkun Arkeologjik të Amantias, por edhe të dhënat arkeologjike të cilat dhe historike të cilat do të shërbejnë për narracionin dhe mënyrën e prezantimit të Parkut Arkeologjik për turistët e shumt të huaj dhe vendas që zgjedhin ta vizitojnë në Park Arkeologjik. Sipas Kriledian Çipës, këto gërmime pastrojnë mëtej arkeologjinë e Amantias, ndërsa në këtë park arkeologjik pritet të ketë edhe të tjera gërmime. Një aksident rrugor është regjistruar në zonën e Kaninës, ku 2 automjete janë përplasur me njëri tjetrin. Si pasojë, një person ka mbetur i lënduar dhe është transportuar me ambulancë drejt Spitalit Rajonal të Vlorës, ku pas ndihmës së parë mjekësore raportohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Një aksident rrugor është shënuar mëngjesin e sotëm në aksin Kanin-Vlorë pranë zonës së bypassit të Vlorës. Në aksident janë përfshirë 2 automjete, një mjet tip Ford dhe një mjet tip Volkswagen. Sipas të dhënave paraprake, automjeti tip Ford drejtohej nga një 33 vjeçar, ndërsa mjeti tjetër tip Volkswagen drejtohej nga shtetasi VK. Si pasojë e përplasjes, drejtuesi i mjetit Volkswagen ka mbetur i lënduar dhe është transportuar me ambulancë drejt Spitalit Rajonal të Vlorës, ku pas ndihmës së parë mjekësore raportohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi i mjetit Ford i është nënshtruar testit e alkoolit, nga i cili ka rezultuar me nivel 0,0 mg, ndërsa grupi hetimor po vijon verifikimet për të përcaktuar shkaqet e aksidentit. Paraprakisht dyshohet se përplasja mund të ketë ndodhur si pasojë e shpejtësisë ose e një manovre të gabuar në rrugë, por do të jetë ekspertiza e policisë rrugore ajo që do të sqarojë dinamikën e plotë të ngjarjes. Në vendin e aksidentit kanë mbritur shërbimet e policisë rrugore dhe grupi hetimor, të cilët kanë kryer matjet përkatëse, kthyrjen e vendngjarjes dhe veprimet procedurale. Për disa minuta qarkullimi në këtë segment rrugor është vështirësuar, ndërsa policia ka bërë të mundur disiplinimin e trafikut dhe shmangjen e bllokimeve të mëtejshme. Aksi Kanin-Vlorë dhe zona e bypassit mbeten segmente me lëvizje të konsiderueshme automjetesh, ndaj drejtuesve të mjeteve u kërkohet të tregojnë kujdes të shtuar, të respektojnë sinjalistikën rrugore dhe kufitë e shpejtësisë. Të nderuar shikues, kjo ishte dhe gjithçka e përgatitur për edicionin informativ këtu në Blu Televizion. Bashkë mirupafshim.